فلا تفعل المستحيل من اجل انسان لم يفعل لك الممكن. Mos e ban të pamundurin për atë njeri që ka, se ai nuk e ka bën të mundurin për ty. Mos të do të banjsh pa të pamundurin për dikani cili nuk e ka bën, as nuk të nëton me bën të mundurin për ti. Për shkak se, atëre pushon zemra më mirë.